Automjeti në pronësi të një biznesmeni hidrokarburesh në Lezhe u shkrumbuan nga flaket e zjarrit. Ngjarja ndodhi rreth orës 4 të mëngjesit të së shtunës në lagjën Bregu I Drinit pranë drejtorisë së ujitjes dhe kullimit. Makina tip Mercedes klas ishte parkuar në anë të rrugës para shtëpisë dykatëshe të biznesmenit Ndue Pjetrushi, 56 vjeç, I njohur ndryshe dhe me emrin Noshi. Kanë qenë pjesëtarët e familjes Pjetrushi ata të cilët kanë dëgjuar të parët një shpërthim dhe kur kanë dalë nga banesa, kanë parë automjetin në flak. Ata kanë njoftuar më njëherë zjarfikësit të cilët ndërhyjnë në kohë, duke shmangur për hapjen e flakëve tek automjetet apo banesat aty pranë. Dyshimet janë për zjarrvënie të qëllimshme, ndërsa biznesmeni Pjetrushi thotë se nuk ka konflikte, duke kërkuar edhe zbardhjen e ngjarjes. Ka thurë se 4 pa 10 diçka tillë, kam një gjurë që isha në gjumë kuptohet se orar gjumit e, kam një gjurë një shpërthim, si shpërthimi mjetur, kam dalë në balkon e kam pa makinën duke u djegur, në moment kam lejmërur policinë, kanë ardhë ata, kanë bërë ato, atë erdhin edhe këto zjarfikësja, bashkë me të e, bërë ato procedurat e veta, e fikën makinën, edhe ka qishtë. Ska ma si konflikt me kërkan, dhe se kanë të gjithë që më njojnë e dinë që jam I problemeve si më të. Mund tjetë edhe zjarëvenje e qëllimshme, mund tjetë edhe që ka marrë vetë, dhe këtë që mund të, atë mund të gjerën vetëm hetimin. Jam specialist për me identifikuar ose me përcaktu se çka. Ka mërë të pension funksion të shtëpisë? Jo, ka një jau që se më kanë punu, kam që dëverën, dëverëja ka pas dhe qka probleme, kam që me riparu. Në lidhje me ngjarjen, policia nisi me njëherë hetimet, por pa arriturin dhe të përcaktoj shkaqet e zjarrit, pasi edhe kamerat e sigurisë së banesës kanë qënë të fikura, pasi kishin pësuar defekt. Biznesmeni Ndue Pjetrushi u shtron prej më shumë se 20 vitesh aktivitetin tregtar të hidrokarbureve Shqiperi-Kosove, dërsa nuk njetë si person problematik dhe me precedent penal.